Njihuni me krye bashkjakun e komunës e Leposavicit, i cili refuzohet nga shumica e banorve dhe që kam betur i blokuar për shkak të tensioneve mes shqiptarve dhe serbve, që përshkallzuan në dhunë më herët gjatë vitit. Kështu e nisë Reuters reportajin kushtuar krye bashkjaku të komunës zveriore, Lulzim Hetemi, i cili si që thot ka jetuar dhe fjetur në zyrën e ti që prej muajt maj, i ruajtur nga trupat e NATO-s dhe policia speciale e Kosovës. Kush rrën me qef në zyre e flen në për karrika, kush ka qef me nejt pej qefi, larg familjes, larg fëmijëve, larg dashuria veç për atë dheje dhe për meshtri sovranitet. Hetemi, një rritës bletësh, u zgjodh me vetëm 100 vota në zgjedhjet e bojkotuara nga serbët etnik, të cilët përbëjnë 97% të popullsisë totale të Leposaviçit. Menjëherë pasi mori detyrën, protestues të dhunshëm rrethuan zyrën e tij, duke i kërkuar të largohet. Hetemi refuzoi dhe thotë se ka qëndruar brenda godinës që prej 29 majit, pa u kthyer në shtëpi për asnjë ditë të vetme. Po thot, apo vjen a jesa, po t'lo. Po bëj pak shako se jo mirë është, aje e din edhe për qa jem këto. Nuk e ka problema asaja. Si që rëfen më vonë, kishte gjetur një shtrat për të zëvëndsuar karigët në të cilat flinte, duke e vendosur në një dhomë gjitur me zyrën, ku takohet me të dërguarit ndërkombëtar dhe zyrtarët e NATO-s, të cilët po përpiqen të parandalojnë dhunë të mëtejshme dhe të gjejnë rrugdalje drejt mbajtjes së zgjedhjeve të reja. Kostume zyrtare varen në përmure, ndërsa në tryezë dallohen tre shishe mjalt, njëra prej të cilave gati e boshatisur. Ish stafi komunal refuzoi të shërbente krye bashkjakut shqiptar dhe u zëvendësua nga 75 punonjës të tjerë, që janë gjithashtu serb. Hetemi thot se është i treguar i kujdesshëm, duke mos prekur asgjë që i përkiste administratës së mëparshme, përfshirë 10 rapie alkoolike. Një pikturë fetare, s'kemi dashtë me shkatru, ja u kena lëngë. Këtu, kur dvinë ata, e kanë qëtu. Dalje vetme që Hetemi bën çdo ditë është ajo në balkon, ku merr ajër të pastër dhe shen nga kati i tretë ushtarët e NATO-s. A i thotë se është gati t'i jap fund mandatit të ti kur të thiren zgjedhjet e reja, por ende nuk ka një marrëveshje për këtë në negociatat e ndërmjetësuara nga BE, mes Kosovës dhe Serbisë. Në një sinjal progresi, banorët lokal kanë kërkuar shërbimet e krye bashkjakut në mënyrë që të regjistrojnë automjetet e tyre. Kryeministri Kurti ka caktuar 15 dhjetorin si afat për regjistrimin e rreth 10.000 automjeteve me targa të Kosovës, ose në të kundërtën, drejtuesi do të përballen me gjoba të rënda.